Ministri i Deritanishëm i Arsimit Arsim Bajrami shpreson se qeveria e re do ta ketë prioritet arsimin. Tha se në tri vitet e shkuara ka pasur investime dhe të arritura në arsim, mirë po e pranoj se gjendja në këtë fush nuk është e kënaqshme. Dhe sot kur po e dërzoj dhe tyren, po deklaroj se cilësia akoma është e ullë dhe nuk është në nivelin e dëshiruar. Por këto tri vite e kemi ndalë rënimin e sistemit arsimor dhe kemi filluar me stabilizu sistemin arsimor. Jemi ljarë atë sajtë fare ku do t'jemi, po procesi ka fillu dhe unë jam shumë optimist që ministri i ri dhe qeveria e re do të mund të apërmisojnë gjendjen e arsim që është gjëja më e shajtë pas pavarësisë Kosovës. Ministri i ri arsimit Shyqri Bytyqi tha se është i vetëdijshëm për gjendjen e rëndë në arsim. U zotua se do të punoj që arsimi ta merë të mbarën. Jemi shumë vetëdijshëm që ka minimal problemesh, të cilat kërkojnë zgjidhje, të cilat duhet të jenë më ndryshe sa që kanë qenë. Ne jemi të vetëdijshëm për rolin dhe përgjegjësinë që jemi të marrë. Ne do të vazhdojmë punën që ju e keni bërë deri tani, sukseset që kanë ekzistuar të vazhdojmë, problemet që ekzistojnë, të gjejmë zgjidhje që arsimi në Kosovë të merë një rrugë çfarë duhet dhe ndërtohet. Ministri Bytyqi tha po ashtu se presin rezultate më të mira në testin e ardhshëm PISA.